Rikthehemi në studion këtë pjesë të dytë të dashur miq, do të shkojmë në Kosovë. Albin Kurti po i rrezikohet jeta, të paktën këto janë pretendimet të qeverisë së Kosovës, sepse mendojnë se individ apo grupe të organizuara të cilët i referohen Beogradit zyrtar janë pikërisht duke rrezikuar jetën Albin Kurtit. Dhe jo më larg se para pak ditësh kanë qenë të shumta dhe forcat mbështetëse pikërisht për ta suportuar në lidhje me jetën e tij. Po flas për një takim zyrtar që ka patur ajo. Po, në Maqedoninë e Veriut në fakt ka patur forca të shumta policie, megjithse vetë Albin Kurti ka deklaruar që nuk e ndjen veten të rrezikuar, por nga ana tjetër për Parim Kryeziu, i cili është zëdhënësi i qeverisë së Kosovës, ka reaguar për mediat në Kosovë duke thënë se ka shumë kërcënime nga individ dhe struktura që lidhen me Beogradin zyrtar. Nervozizmi në Beograd pas mbledhjes së Këshillit të Sigurimit të OKB-s ka shtuar kërcënimet ndaj kryeministrit të Kosovës, ka deklaruar Kryeziu. Kujtojmë që ka patur një raportim në media në Radio Televizionin e Kosovës konkretisht ditën e shtunë, i cili thot se nga burimet besueshme nga institucionet e sigurisë në Kosovë, me njerë pas mbledhjes së OKB-s, pra të këshillit sigurimit OKB-s, Serbia po bënte përpjekje për të eliminuar kryeministrin Albin Kurti në Shkup. Me gjitha të, si që tham, vetë Kurti, kryeministri nuk është ndjerë i kërcënuar, ka pasur forcat shumëta policie që kanë letemi ruajtur edhe gjithë mbarvajtjen dhe mbikëqyrur gjithë aktivitetin ku merrte pjesë edhe Kurti. Gjithçka duke se ka shkuar mirë, por gjithsesi ne do të bëjmë një analizë duke natyrisht duke marrë pas të gjithë këto element me Redion Qiriazin, ekspertin e sigurisë. Mirë se vjen, përshëndetje. Në lidhje të drejtë për drejtë kemi Albion Zhitin, gazetaren. Përshëndetje Albion. Albion, përshëndetje, faleminderit. E nisim bashk, Albion, me gjitha informacionet, le të themi në mënyrë shumë koncize. Ishte RTK-ja e para që bëri këtë raportim, pra duke bërë raportimin nga burimet besueshme brenda institucioneve të sigurisë për një kërcënim të mundshëm apo një atentat të mundshëm ndaj kryeministrit Kurti, apo jo? Po, ishte televizioni publik i Kosovës që fillimisht jepi lajmin dhe në fakt ka qenë ai që në vazhdimsi ka në mënyrë kronologjike ka zbardhur e gjithë ngjarjen. Në media të tjera thjesht janë referuar televizionet publik, duke qenë se ky plasim i lajmit nuk ishte plotësisht i plotësuar si lajm gazetares profesional, po e themi, sepse fillimisht mungonin burimet të sakta, ata referohen në burimet e tyre të sigurisë, por ata pastaj publikuan disa referenca ku bëhet fjalë për disa kërcënime që bëheshin nga disa grupe ekstremiste serbe pro-ruse në platformën Telegram. Do të thotë RTK-ja gjatë ditës së shtunë ka tentuar të zbardhë ngjarjen, mirë po një konfirmim nuk e kemi marrur ne si media as sot që po flasim në këto momente nga policia e Kosovës apo edhe institucione tjera të sigurisë në Kosovë në lidhje të tentim atentat me quaj ndaj kryeministrit Kurti. Duhet theksuar se kryeministri Kurti në vazhdimsi ka planuar përsëritje për gjatë mandatit të tij e që vazhdon të mbetë nimi më serioz në 2021-ën nga dy shqiptarë të Shqipërisë e që tashmë ata ndodhen edhe të arrestuar. Do të mbetet ky tentim atentat. Kërcënime që kanë ardhur si, në ç forma? Ti e përmendë pak, por të kuptojmë si kanë ardhur këto kërcënime që vinë her pas here. Kryesisht kanë ardhur përmes media ose rrjetet sociale. Kryesisht to mi po ai i 2021-s ka qenë më serioz sepse ka pasur një plan të organizuar në mënyrën e likuidimit të Albin Kurtit, mirëpo që forcat policore, do të thotë forcat e sigurisë kanë arritur të zbulojnë gjithë skenarin dhe tashmë në rastin konkret Albion, çfarë diskutohej në Telegram? Do të thonë, cilat ishin diskutimet? Në rastin konkret, në atë që ka publikuar RTK-ja, po e potencoj vazhdimisht, thuhet për mbledhjen e Këshillit të Sigurimit të OKB-s që mbajtën dhe Kurti u paraqit atje për ballë Vučići, diskutimi që ishte ballë për ballë për Vučićin dhe shqipliste për bankën, por edhe rregullore në BÇP-s të rreth dinarit, liste se si Kurti duhet të eliminuar, disin ekstremist sërb, por që disa prej tyre janë ndjes si ta kuptoj, po flisnin në parim, pra duhet të eliminuar apo flisnin për një plan të mirëfill se si të eliminoj? Nuk fliste për një plan të mirëfill. Nga përkthimet që kemi bërë nga gjua serbe, flisnin persona të cilët nuk e duan Kurtin dhe bënin se do të vritëshin dhe do bëhej mirë që kjo të lihej, duke qenë se ai po qëndron në Shkup, do të ishte mirë që plani të realizohej dhe t'i lihej faj shqiptarëve, duke qenë se
në Shkup jetojnë edhe komuniteti shqiptar atje dhe mund të organizojnë në këtë formë, mund të organizojnë, çon mund të realizojnë, kush mund të jeti për qytë. Të thotë, edhe si lajm ka qenë jo shumë i besueshëm, prandaj edhe kemi reagime në Prishtinë sa i përket vështësisë të lajmit. Vetëm para pak minuta ka filluar mbledhja e bordit të RTP-s në lidhje me këtë çështje dhe nuk dihet se çfarë masa do të ndërmarrin pasi që ka dyshime që mund të jetë edhe në fake line, ani pse të ta pranojnë. Mund të jetë edhe një fake line, lajmi i pavërtet. Lajmi i pavërtet, mirë, po ne kemi reagimin e kurtit më njëherë pas artit të Shkop ku gjatë përkujtimores të Gjon Balaj vetë kurti pranoj që ka pasur sigurimet madhe në Shkop, mirë po ai nuk e ka ndjerë të vetën të përcënuar. Kemi edhe reagimin që zyrtar të përparim të rizi u të dëmësit të qeverit, po, ku edhe ai ka të mirë po nga organet. Dakor, Albion, ta përfshijmë pak edhe zotin Bedri Elizi, ekspert sigurie, dhe më njëherë më pas me analizën me Redionin. Elizi, nuk e di nëse ju vetë personalisht keni ndonjë informacion për te burimeve zyrtare, le të themi. Në fakt e para, për neve bëjte shumë shqetësuese që të ngrisim me këto nivele të sigurisë pa pas prova dhe argumente, nëse në rastin konkret për Ministrë Blikus Kosovës ishte i kërcnuar, mund të tërhiqë vërejtjen se neve kemi kërcnime verbale dhe kemi kërcnime direkte. Në rastin konkret, unë besoj që kemi pas fillimisht një lejfitje në një medium të Blikus Kosovës, si cili pa peshuar mirë burimet informacion, ka lansuar një informacion, për më pas e kishim edhe mund të theme veprime jo të duhura të vetë kryeministit, cilin në status tha se atentati vjen nga burimet në Serbi, duke marë për bazë numrin e madh të forcave të sigurisë që ishin vendosur në Shkup. Mendoj që kryeministri i Bikut Kosovës nuk ka kapacitetet e tij profesionale për të analizuar statën e sigurisë në bazë të asaj që mund të shë, por janë institucionet të cilat kanë profesionistët e saj dhe të cilat dinë se me çfarë mjete mund të peshohet. Në këndvështrimin tuaj si ekspert, ishin masat të shtuara sigurie, pra jashtë normalitetit? Normal, kur kryeministri i Bikut Kosovës ka vizituar Maqedoninë, janë marrë gjithmonë veprime më të theksuara sa i përket çështës së sigurisë së tij, dhe krejt kjo bëhet për shkak të dyshimeve se në Maqedoni ka një ndikim, mund të them, politika serbe dhe strukturat e ndryshme të inteligjencës së Serbisë dhe Rusisë. Në këtë aspekt gjithmonë shteti i cili pratet merr masa ekstra, le të themi. Merë masa ekstra, referu për shembull edhe marrëdhënieve që në rastet konkrete kanë përfaqësues me cilët do të organizohet siguria.